Fërvesh tash këta janë një shivëdal. Po, në fakt, ajme, diçka për du të me thonë. Po, reali, është diçka për donë. Po, reali. A, dhe shukë jam. Ndëru ma me silë si Ramushi, a me silë si Albini, a si kush me silë? Hajde silë si Ramushi, ma ndej të anu Alione si... Ndëru me si Ramushi, kjo ma ndej janis me vlua, pëtëm. Shumë shkën. Del biskinus. Pe silë si Albini, shtë si patakot që është. Patakot me 51%. Këta zdi janë 12, duke të sa. Ani bro, apë imitan? O, ma be, qëtë së të maj dofte, ej. E që me ndoni ju, zoti Ramush, për Albin Kurtin? Fërvesh, tash këta janë një shivëdal. A ke fat, beshik vishlimin. Ato ashtë nushë, duka që që këshin dhonë. Por e këshin fatë, dhe thëtë me atë me atë kravatë, të eshë, që këshin dhonë ashtë nushë. E që me nënë për këtatë PDK-s? Përvesh është FDK, ata është pak jenë të lëndum, që kanë ata lidert, atë jenë hagë. Jënë të lëndum? Po jenë të lëndum dhe shatë marim vetën, po ka daldalive shë që kanë me marë vetën. A djemë të mirë këtë PDK-s, a? Atash, të gjithë janë të mirë, po të gjithë janë ma të mirë shë Albini. Ato që a keme fa, të gjithë janë ma të mirë shë kë. E që Albin, më falë, që a menon ti për Ramushin edhe këtë PDK-s? Po, në fakt, ajme, diçka për du të me thonë. Qa me onë për? E me këta du të me thonë diçka? 20 vjetë. Qo, 20 vjetë, bre, kanë shkatru venin. 20 vjetë. Qa shi u arërani me gonë në bëzit, letë thonë, marri qa donë. Por një që. Ata nuk kanë aftësi do të me po gabimet që neshon. Pse? Sepse kur jemi të filtere dhe bojlere. Po, bojlere nuk ka filtere. Po, as po filtere nuk ka bojlere. Më falë, ari lusë. Sepse bojlere është para kusht me klonë filtere. Dhe filtere e bënë bojlere në bojlere. Okej. Ma ki përzi pak së me marrë vesh, po lusë. Po që ashtu është i thejlë, është ta, përgëtojnë poplës bënë me marrë vesh. Lusë. Shumë në dzuë 4 erë, po. Zotri Lutfi Aziri. Po, realisht, që ka po donë? Po, realisht. Qa përta mërë mendja ty për që të farë politikën e fundit, së të në venë? Realisht, ma bërbora, ju në konë këta ganzën rosës, koalicione, dhe në BDG-ja dhe LDG-ja, e ta shë janë këta praktikontat, e realisht, këta me konën, me dhonën, me bonën, kishke. Shumë, falemderit, Artal!